Universitetës Black Box në Akademinë e Arteve janë prezantuar provimet e para të studentëve në degën e regjisë dhe filmit. Kjo degë është çelur për herë të parë këtë vit dhe 10 studentët e saj janë prezantuar me punë të ndryshme, të cilat janë përqendruar në tre tema: Vjeshta, Tirana dhe Krishtlindjet. Para publikut janë prezantuar etyde mjaft interesante. 10 studentët e parë të kësaj dege kanë ardhur në këtë provim në ndrejtimin e pedagogëve Gjergj Gjuvani, Albes Fusha, Ilir Budga, Gavrosha Gjuseni, Besnik Bisha. Kemi të bëjmë me një grup studentës që aspirojnë shumë, me një grup studentës të cilët janë shumë kërkus dhe sinqerisht jo them që jo vetëm mund si drejtuar si fakultetit, por tër stafi jonë ndjenë vetën shumë të detyruar ka shqityre, shumë të detyruar në kuptimin se kjo deg ka nevojë për shumë bazë materiale, ka nevojë për investime. Ne kemi hedhur hapat e parë. Është viti i parë që hapet dhe nuk kemi pse të themi që është arritur gjithçka, por do të thoja që vërtet hapat janë shumë serioz dhe aspirojmë që ajo gjurmë që do të lëmë të jetë shumë domethënëse. Provimi i parë i këtyre studentëve, prezantuar përpara publikut, pedagogëve dhe miqve të tyre, dëshmon punën e kujdesshme që është bërë nga ata vetë dhe pedagogët e tyre. Larmia e filmave të realizuar për këtë provim ishte hapi i parë drejt një rruge e cila do të sjellë emrat e ardhshëm në kinematografin dhe televizionin shqiptar.